Tirana është pushtuar nga shkencëtarët e nanoteknologjisë. Drejtuesi i konferencës së parë ndërkombëtare për nanoteknologjinë, akademiku Arben Merkoçi, i cili drejton Institutin Katalan të Nanoteknologjisë në Spanjë dhe njësinë kërkimore NanoAL pranë Akademisë së Shkencave, pohon se konferenca është një mundësi e jashtëzakonshme për vendin tonë, pasi na fut në hartën e nanoshkencës dhe nanoteknologjisë, të cilat konsiderohen teknologjitë pararoj të shekullit që jetojmë. Jam vërtet shumë i lumtur që në Tiranë po zhvillohet një konferencë e këtij niveli me speaker të shkëlqyer, profesor shumë të njohur në nivelin ndërkombëtar në fushën e nanoshkencës dhe nanoteknologjisë, pikërisht tani që un po flas, kolegu profesori i shkuar Andrea Ferrari, drejtori i Institutit Prestigjioz të Grafenit në Cambridge, është duke dhënë një plenary talk. Është pikërisht konferenca e parë ndërkombëtare e këtij niveli bile që bëhet në person, pra me prezencë fizike, që kur pandemia ka filluar, pra tregon dhe interesin e madh. Nanoshkenca dhe nanoteknologjia aplikohen në fusha të ndryshme që nga diagnostifikimi i sëmundjeve, monitorimi i ndotësve të mjedisit tek energjia, apo dhe në transferime teknologjike dhe industriale. Kongresi bashkon profesor të shquar nga institute prestigjioze dhe qendrat më të rëndësishme të shkencës botërore në Shtetet e Bashkuara, në Spanjë dhe Japoni. Konferenca do të mbajë punimet deri në datën 8 tetor dhe do të marrin pjesë 210 shkencëtar dhe studiues nga 21 vende të ndryshme të botës dhe rajonit.